Shumica e qendrave tregtare kanë ulur çmimet e produkteve ushqimore këtë muaj. Drejtuesit e qendrave tregtare thonë se festat e fund vitit ndikuan në uljen e çmimeve. Praktikë fund festave kemi organizuar zbritje çmime të gjitha sektorët, të sektorit shërbyse, të sektorit ushqimore, të teknika, të artikujt e frizave, të bylmitit. Kjo për konsumatorëve është duke u pritur në mënyrë shumë të gëzuar, sepse ka nevojë që shporta aty në të delë sa më lirë dhe i kemi ofru oferta të veçanta se nuk i ka askush në tregun tonë. Kjo zbritje çmimeve ka ndikuar që qytetarët ti vizitojnë më shumë këto qendra, por jo të gjithë ju besojnë këtyre zbritjeve. Çmimet e tilla do të vazhdojnë edhe gjatë ditëve të mbetura të dhjetorit, por edhe pse blejnë produkte në zbritje, konsumatorët thonë se çmimet vazhdojnë të jenë të larta. Vallai jo, për moment jo. Jo, se po ka gjithçka. Ata po thonë që kemi po zbritje, ka ngritje. Pa kanë hyrë çmimet, kanë rrafë për... Ndërsa në Departamentin për mbrojtjen e konsumatorit në Ministrinë e Tregtisë thonë se kanë planuar vetëm një ankesë nga konsumatorët për çmimet e larta, e cila aktualisht është në shqyrtim nga Inspektorati i Tregut.